Mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur në Vizionin e pasdites të dashur miq, ashtu sikur se po e shihni, Vizioni i pasdites është plot me festë dhe gëzime. Në fakt sot në Vizionin e pasdites festa ka filluar. Pranë meje në fakt, siç po e shihni dhe në tavolinë, do të jetë dhe kantina Çobo, e cila do të jetë dhe shoqëruesja e Vizionit të pasdites deri në fund të vitit, jo vetëm shoqëruesja ime, po edhe të të ftuarve të tjerë. Në fakt kantina Çobo është një firmë, një kompani që nga viti 1998 është e zgjedhura e tavolinave tona festive. Me 30 hektar vreshta, kantina Çobo sjell shije naturale dhe cilësore në festat familjare. Sot në tavolinën tonë kemi zgjedhur të kemi verën e bardhë të Beratit, që quhet Puls, e cila realizohet nga rrushi autokton i Beratit. Shija e kësaj vere qëndron gjatë dhe është e athët. Spërkatet në fakt të bimësisë së verës së bardhë Puls nga kantina Çobo janë thuajse inekzistente, pa asnjë lloj aditivi, çka e bën verën e bardhë Puls nga kantina Çobo një verë natyrale. E në fakt sot në Vizionin e pasdites, unë të ftuarën time të parë, e cila është me mua, është Erika Kordha, do ta përshëndes me këtë verë. Erika, mirë se erdhe, mund të marrësh gotën, të bëjmë një gëzuar dhe të falenderoj që je sot me ne. Ju falenderoj. Gëzuar e dashur, ta provojmë verën? Tepër e mirë, shumë e mirë, faleminderit shumë. Erika, unë do të prezantoj më një herë dhe të falenderoj që ke ardhur nga Berati për ne. Në fakt, sot jam e lumtur që ke gjetur guximin dhe të flasësh për historinë tënde, sepse historia jote është e dhimbshme, por përsëri ti gjen forcën për ta folur. Do të kthej pas në kohë. Në moshën 12 vjeçare, në fakt, ti përjeton një traumë shumë të madhe, përjeton një abuzim seksual nga një person, i cili do ta zbulojmë dal nga dal çfarë ka ndodhur. Vjen një moment që ti në atë moshë përjeton këtë traumë. Çdo gjë ndryshon në jetën tënde, është denoncuar ky person, ke folur me prindit e tu dhe patjetër jeta jote ndryshon. Por sot ti me forcën për ta përballur këtë gjë, del edhe flet. Do të falenderoj shumë. Pikë parë përshëndetje. Jam shumë e lumtur që ndodhem në mesin tuaj dhe kam marrë guximin e madh që të flas hapur për historinë time. Sepse ndonjëherë duhet që të shprehesh gjërat dhe u të mbash për brenda vetes. Kam vendosur që historinë time ta kthej edhe në libër me titullin një mbi emrin tim, ku nuk e gjeta mbështetje nga shoqëria dhe në moshën 13 vjeçare vendosa që të gjitha ndjenjat e mia, përjetimet e mia, vujtet e mia t'i kthej në vargje dhe botova librin në qershor të këtij viti. Dhe ne fakturojmë suksese për këtë libër, se pavarësisht që nuk është e lehtë të rikthehesh edhe të rikujtosh këto gjëra, po sot është e rëndësishme që ta flasim edhe njerëzit mos kenë frikë. Ti sot je 20 vjeç, Erika, dhe patjetër dhe qasja jote ndaj disa gjërave është ndryshe. Pa hyrë në detaje që ty do të preknin edhe do të bënin të ndihesh e keq. Nëse ne mund të kujtojmë çfarë ndodhi atë ditë në jetën tënde. Un kam qenë në dyqan, duke shkuar në dyqan dhe më ka marrë një makinë. Nuk pare pëlqej të flasë shumë që të vi me detaje. Dhe ka abuzuar seksualisht. Autori u dënua, por nga ato 4 vite dënim që mori, vetëm 1 vit e gjysmë kreu, dhe u pushua si çështja. Pastaj më nxorën probleme me shkollën, ku 1 vit pas ngjarjes jam përjashtuar nga shkolla në klasën e 8, nga drejtori i shkollës. U përjashtova nga shkolla me pretendimin sikur unë përbëja rrezik për vajzat e tjera. Pas ato u bë dhe mediatike në media të tjera, por që nuk u mor një zgjidhje. U mor një zgjidhje. Para se të shkojmë tek pjesa e ku ti u përshtove nga shkolla, diçka absurde për të theksuar. Shkove fole këtë situatë, këtë temë me familjen tënde apo tu desh pak kohë derisa të thohet vërtetën? Jo, unë kam folur me familjarët. Menjëherë, po menjëherë është bërë denoncimi sepse atë natë mua autori më ka mbajtur për 7 orë. Dhe familjarë kishin dalë për të më kërkuar, por kishin gjetë pelushin tim të hedhur në një ferë. Dhe mami kishte shkuar në shtëpi dhe i kishte thënë babit që më duket se na kanë marrë vajzën. Dhe më pas u bë denoncimin në policinë e qytetit ku unë banoj. Dhe më pas personi ishte arrestuar mbas një ore nga denoncimi. Çfarë ndodhi më pas me këtë person? A e mori pra gjykuar në mënyrë të drejtë? Çfarë ndodhi me dënimin e tij? Ai nuk u gjykua në mënyrë të drejtë sepse drejtësia shqiptare të gjitha fajet mi hodhi mua, do të thonë avrana do pa fashmërinë time, do të thonë dola mbi viktimën u hodh balt. Kurse ai doli nga burgu, unë do të thonë nuk kisha asnjë avokat nga shteti, nuk kisha asnjë mbrojtje tjetër,
përveç se një psikologe që me trajtime, kurse autori kishte avokat, ndërsa unë jo, sepse shteti nuk më caktoi. Çfarë usa, çfarë balte u hodh në mbi emrin tënd dhe si mund të konsiderohesh ti fajtore? Balt nga përgjykimet nga komunitetit ku jetoj, nga shoqëria, nga shkolla, qoftë edhe nga instancat ligjore që nuk të merr njëri me zor, deshi. Çfarë usa, u tha që e provokove ti? Po, domethënë nuk të merr njëri me zor, deshi vet, nuk ka shans që të të marrë njëri me zor. Po drejtësia shqiptare, çfarë rësetimi në zori? Nga drejtësia shqiptare, edhe ajo hodhi fajn bë mua, duke më nxjerë, do me thënë, fajtora, përsa autori sot po jeton me ndërgjigjet qetë. Autori sot thua që është i lirë, nuk e ka kryer dënimin e vetë? A i sa i është saktuar atëherë? Nuk e kreu dënimin, nuk e qëjnë. Bëri vetë një vit, 1.5 muaj, një vit e 5 muaj burg. Ti e njihe këtë person? Jo, nuk kam asnjë lloj lidhje me autorin. Nuk e njeh këtë person. Çfarë u tha? Ka një historik ky person, a është? Po, nga ana e drejtësisë, personi ishte me precedent të mëparshëm penale për vjedhje në bashkëpunim. Dhe për ngacmim me vajza të tjera të mitura. Pra është diçka që ai e ka përsëritur. Po, e ka përsëritur dhe është person i përdorës i lëndë narkotike dhe përbën shumë rrezik për shoqërinë. Dhe sot është i lirë. Po, është i lirë, e kam denoncuar disa herë autorin, po edhe për kërcënime që mbënte mbas ngjarjes, domethënë me mesazhe, jo se mua afro fizikisht, nuk janë marrë parasysh, thjesht janë konsideruar si cyberbullying dhe nuk u më parasysh fare as në policia, as në gjykata. Kam shënuar edhe në janar të këtij viti në gjykatë në Berat dhe nuk më kanë thënë asgjë. Gjykata nuk po merr masa për të mbrojtur nga ky person? Është mbyllur, është pushuar si çështje fare. Kuptoj. Ti the që ke pasur kërcënime nga ky person këto kohë? Kam pasur, domethënë me pauza. Rrinte një periudhë kohore, hapta domethënë me adresa fallco. Rrinte një periudhë kohore, 3 muaj, pastaj vazhdonte prapë një herë në vit. Jo se shpesher. Të kërcënon për jetën tënde, çfarë të thotë? Çfarë do ai person? Jo, personi do të thonë thjesht përdor fjalë banale, thjesht më shumë për të më ulur imazhin. Ke frikë ti në qytetin e Beratit që mund të përsëritet diçka e ngjashme ose të kërcënohet jeta jote nga ky person? Nuk kam frikë fare. Ke frikë? Fare. Kërkon një lloj mbrojtje nga instancat? Unë kërkoj vetëm nga drejtësia, kërkoj që të më mbaj larg. Kuptoj. Që mos të më cënoj, domethënë të drejtën për të jetuar. As ai dhe as kush tjetër. Ti përmende që u përjashtove nga shkolla. Për sa kohë u përjashtove? Deri në fund, domethënë, deri në fund. Po arsyeja ishte sepse ti përbën rrezik për të gocat e tjera? Po, sepse një vit mbas ngjarjes në mars të 2015-s, prindrit e autorit kishin shkuar tek shkolla, ku unë mësoja, dhe i kishin biseduar me drejtorin e shkollës, nuk e di se çfarë bisede kanë bërë. Të nesër me drejtorin më thua që kush ishin ato që erdhën këtu tek shkolla. Më pas nuk kisha në dieni fare se çfarë kishte ndodhur, kam lëmuar policinë në Beratit, ka ardhur shefi komisariatit të Beratit dhe një inspektor policie që ka qenë atë periudhë inspektor policie. Dhe nuk u mora si mas, do me thënë. Edhe mbi mua drejtori hodhi shumë balë, shumë madje më ka quajtur dhe objekt trafikimi. Këto janë të gjitha të regjistruar dhe mund të shikoni edhe në YouTube në emisionin investigativ ku e kam denoncuar në 2017-ën. Jam quajtur objekt trafikimi nga drejtori dhe përbën rrezikshmëri për vajzat e tjera. Dhe kështu të mohua e drejta për shkollim? Po. Kjo ka qenë e gjitha që mu më huaj drejta për shkollim. Nuk mendove të ndryshosh qytet, të vijë në Tiranë ose të merri masat e tjera për të shkolluar? Mu mendove që të shkoja në një shkollë tjetër, sepse atje ndisha më e sigur, drejtori atje ishte më sistematik, dhe nuk më dhash për ngulja. Dhe me thëmë me shumë përpjekje, pas shumë përpjekje dhe unë nuk e kam marrë shpërngulje. Të pak të në dorë, apo prindim, nuk e kemi marrë shpërngulje në dorë. Se që bëjnë ata mbas shpinë, unë nuk e di. Por unë për vete në dorë nuk kam marrë asnjë lloj dokumenti. Po pas kaq vitesh, Erika, si ke vepruar ti? Çfarë ke bërë me jetën tënde, me shkollimin tënd? Edhe familja jote patjetër. Në fakt jetojmë në kushte të vështira ekonomike. Bëpin e kam emigrant në Greqi, vendosa që një periudhë kohore të jetoja në një strehez në Vlorë për 8 muaj. Por që e pashë edhe atje nuk po e mirë, do me thonë atë ndihmën e
e duhur, më shtua du me thëmë shumë presioni psikologjika tje, dhe më pas vendose që t'largosha dhe t'u kthesha në familja. Sa janë pjesëtarë të familjes tënde? Jemi 5 veta. Jeni 5 veta. Stigmatizimi pa tjetër i shoqërisë është diçka që unë do doja të ndalësha. Sot, atë kohë besoj që ti e ke pasur këtë stigmatizim. E kam pasur dhe vazhdoj ta kem. Vazhdon e ke? Po, e kam akoma. Edhe pse jam 20 vjeçe, asnjë gjë nuk ka ndryshuar. Si përballesh me këtë, Erika, se duhet të jetë shumë vështirë? Sepse unë jam mësuar dhe e di që zona ku unë jetoj, qoftë edhe Shqipëria e gjithë, janë shumë mentaliteti brutal, po edhe zona ku unë jetoj është një zonë shumë e thellë dhe mentaliteti është brutal, por që jam mësuar. Më është bërë tamam si një lloj melodia, sikur të dëgjoj një muzikë. Pra ti vazhdon e ke këtë problem edhe njerëzit nuk ndryshojnë, nuk të rinë afër, nuk të mbështesin për ta kaluar këtë. Thjesht për shkakun kur kam dashur që të gjej një shoqëri të re dhe sa janë mësuar, domethënë me historinë time, më janë larguar nga shmangur, sepse kam menduar se mos unë përbëj rrezik, po nuk jam një rrezik. Normale. Sot ke shoqe, shok, si është rrethi yt? Ke 2-3 veta që kam njerëz që më mbështesin, kam miq. Jam dhe jam shumë e lumtur me aq miq sa kam. Sot si është jeta jote? Punon, studion, ke ëndra? Përveç librit që do flasim edhe për librin. Un kam pasur vetëm një ëndër për të bërë volica, por ajo mori fund. Shpresoj që me kalimin e kohës na hapen dyert për gjëra të tjera. Sot nuk besoj që e ke akoma atë problem për shpënguljen dhe për arsimin tënd. Sot mund të kaluar. Ka kaluar. Mendon të vish në Tiranë të studiosh diçka? Ndoshta. Ndoshta. Për polici, për të bërë police? Po, kam pasur shumë qef për shërbimet sekrete. Wow. Mirë, do ndalesh pak tek libri Njoll mbi emrin tim. Po. Ti tu di thotë të gjitha. Çfarë thot ky libër? Libri ka nisur shkrimi në fakt sepse janë pjesë të shkëputura nga ditari, ka nisur që në moshën 13 vjeçë. Dhe duke me kalimin e kohës jam njohur me një mike, emri Goga që e përshëndes shumë, gjithashtu dhe zonjën e Tleva Kupse e përshëndes dhe i falenderoj për ndihmën që më dhan. Emi më ndihmoi financiarisht për librin, pagoi lekët e librit, kurse zonja Tleva më adresoi me shtëpinë botuesa. Dhe të dyja edhe ndihmën e tyre. I ke thënë të gjitha në këtë libër, Erika? Të gjitha përjetimet e mia, se çfarë bluej në mendjen time, se çfarë bluej e çfarë vuante trupi im, se çfarë traumash psikologjike më lanë gjarja mua, dhe se çfarë traumash psikologjike më lanë njerëzit me parajgjykimet e tyre, sepse çdo ditë më shumë dëgjoja parajgjykimet nga më të ndyrat për veten time dhe sa vinte dhe më shtoja ai lloj presioni psikologjik. Kishe edhe frikë si do të jetë ardhmja jote normalisht? Po sepse më thoshin që shiko se ty nuk do të marrë njëri, sepse ti u njollose, u çnderove, ato më thoshin me fjalë më brutale. Patjetër. Por që edhe frikë nga ardhmja, sepse unë nuk do kem kur një njëri për krah vetes. Mendon që do, absolutisht nuk e besoj këtë gjë që ti nese pas nese do krijosh familjen tënde dhe ta uroj me shpirt këtë gjë. Po ke frikë sot të ndërtosh një histori për shembull? Frik po, sepse ndoshta personi mund t'jetë dakord, po është edhe pak probleme familje, ky stigmatizmi, edhe ndoshta mund të kthehet prapë njëte histori bullizëm më tepër. Bullizmi. Ndërkohë unë e di që ke qenë pjesëmarrëse edhe në shumë protesta, apo jo, Erika? Çfarë vendime janë marrë nga këto protesta? Ke parë ndryshim se ka shumë vajza që kanë përjetuar pak a shumë të njëjtën histori si ty? Ndonjë ndryshim thjesht, domethënë kam dhënë të dufin tim, po ndonjë ndryshim të madh nuk kam parë. Nuk sheh asnjë gjë që ndryshim. Po nga ana e eksperteve, për shembull psikolog me terapi të ndryshme je këshilluar? Po në Vlorë me një psikologë që ishte shumë e mirë dhe qetësosha, jeshtë masë sepse ishte shumë e zgjuar. Dhe futej jashtëzakonisht, domethënë në botën time mi gjend ato bësh lloqet. Kuptoj. Ishte shumë e mirë. Është shumë e rëndësishme. Erika, ti sot të tregon në mënyrë le të themi të qetë, pavarësisht që brenda vetes tënde vetëm ti e di çfarë ndjen. Po shumë vajza përjetojnë këtë gjë sot. Ende sot stigmatizimin, abuzimet verbale, seksuale kështu me radhë. Çfarë mund t'i themi këtyre vajzave, sepse sot ti tregove që nuk duhet të kesh frikë për të folur. Ti çfarë i thua? Unë kam dëgjuar, domethënë vajzat që më kanë besuar historitë të tyre, qoftë që janë abuzuar, qoftë nga djemtë të xhexhallarëve. Janë raste shumë të freskëta që më kanë besuar vajzat dhe më kanë thënë një bravo që ngritë zërin dhe je fuqia e të gjithë grave dhe unë duhet të them që kushdo që abuzon në ju, qoftë edhe nëse ka vajza sot që përdhunohen apo abuzohen seksualisht, duhet të ngrenë zërin, ta raportojnë sepse asnjëherë nuk është vonë.
mos dëgjoni kur për gjykime, se nëse thonë njërë zhiko, pëse ti sot u kujtove, jo as pak, denonconi, raportoni, edhe në qofë se sot abuzohen nga kushurin, nga gjëgjallar, sepse tashmën e shkëthyrë në një fenomen, shumë i dhimshëm dhe janë këthyrë, abuzime seksuali me fëmi janë këthyrë në një numër. Dhe unë do të sem vetëm raportoni, mos kini frikë, mos fajsoni vetën tuaj, sepse viktimat asë njerë nuk kanë fajë. Mos mendoni se çfarë do thonë të tjerët, por gjithmonë mendoni për veten tuaj. Patjetër kanë është mirë kuptueshme se kanë frikë stigmatizimin edhe këtë duhet të theksojmë që nuk duhet të kenë frikë absolutisht për komentet. Sot me familjen tënde besoj e lidhur, i ndan ato përshtypjet e tua, ndan emocionet e tua, si është lidhja jote? Sot, domethënë në krahasim me 8 vite më parë, është shumë mirë marrëdhënia me familjen, sidomos me mamin. Dhe jam shumë mirë edhe me babën, edhe me motrën, edhe me vllajën, domethënë jetën të lumtur. Si e kujtojnë sot prindit e tua atë ngjarje? Thjesht si të harruar, si diçka që nuk, si diçka që sikur i ka ndodhur dikujt tjetër. Por patjetër munduan të të ndihmojnë dhe të mbështesin, por edhe për ata ka qenë një traumë e madhe. Për babin po. Për babën dhe për mamën, po babi një herë e përjetoi jashtë masa keq në atë periudhë, sepse nga njerëzit, opinioni, martohe, fejohe, sepse të bëri gjëmë në shtëpi. Dhe babi e përjetoi jashtë masa keq dhe u vu përpara një presioni psikologjik sa ma shpretë mua, domethënë. Kishte edhe atë stresin e vetë shprente tek ti. Çfarë thoshte shoqëria që ti duhet fejoheshe që ti ikte stigmatizimi? Qoftë edhe njerëz familjar, domethënë, që të rrethit aty, shko fejoheti sepse të bëri gjëmë në shtëpi. Fejohe sa më parë. Ty ta ka kërkuar babai këtë gjë? Po edhe ma ka kërkuar. Çfarë ke thënë ti? Që unë do fejohem kur të vi ora. Dhe nuk mund të fejohet një vajzë 12 vjeçë. Më kanë kërkuar sa kaq edhe të fejohem me agresorin. Por që... Ta ka kërkuar familja e ti? Për cilën arsye, për të mbuluar këtë situatë? Edhe nga policë, që i kanë thënë babi, do me thënë, kam qënë dhe vetë prezidenti që i kanë thënë, shko fejo me agresorin. Personi që të ka abuzuar, qëfar moshe kishte? Me saktësi, diku të 18-a, 25, nuk e di saktësisht moshën. Ka qenë më i madhë se ty, pa të të? Po, ka qenë më i madhë. Sot ai ka një familje, po... Nuk kam ndo një informacion. Ti vetëm informacion që kam që është njëri problematik dhe ka një problem rrezikshmëri për shoqërinë. Ti e ke dhënë edhe me emër, besoj që edhe vajzat që duhet kënë kujdesë në ky person? Autorin nuk e kam dhënë me emër. Pa të dhe policia e ka në djeni? Po, policia, du më thënë, është në djeni, që gjithë strukturat policore janë në djeni. Si ajo e fjeri, sepse autorë është nga fjeri, dhe e beratet, janë në djeni. Kuptoj. Tani, ti ke një jetë re, le të themi. Librit ka sjell pa tjetër gëzim, ka sjell motivim, shpres. Qëfar të kanë thënë njerëzit që e kanë lexuar librin tënd dhe qëfar pret ti nga ky libër? Nga familjarët nuk është pritur mirë libri. Nuk është pritur mirë? Nuk është pritur mirë, se... Edhe më kanë përgjukar kush e ti që bëton liver, ka dareja, që bëton liver dhe... Kur thua familjarët prindrit? Jo nga prindrit, nga gjëgjaj, nuk është përgjukar as pak mirë libri, sepse më ka përgjukar, por nuk përbën problem për mua. Ti, pa tjetër, ti ke shumë ëndra, më sa dion, po do të fokusohesh të klitërsia, ku do të ashohesh vetën të ndë, Erika, sot? Mund të ashohesh një gazetare të ardhshme. Se jo, se jo, investigative, ku do të qëndrojë? Se investigative të më tepër. Si gazetare? Po. Mendojnë të kryesh një shkollë gazetarie, do të fokusohesh në... Mendojnë që pse jo dhe shkollën, por që nga që jetë më ka asur me shumë vështirësi dhe unë të tashme me shbërë si një lojë universiteti, kërë që kalova, dhe kam zirë një mësim të matë. Përvërsi se nuk kam diplomë, po më shumë vëtëm të këtonë investigativet. Pa tjetër, unë rikësem të këpytja, a ke menduar ta lësh beratin dhe të vish në Tiranë, ose ti kësh jashtë shtetit? Ka menduar që të rindërtoj një jetë nga e para, pëse jo edhe me një person në krap, të rinjës do me thënë gjithë të gjë nga zero, të me familjen do me thënë, unë jam shumë e lumtur njëherë që jam mirë me familjen sot, që jam e lumtur, me familjen gëzojmë një jetë të qetë,
pavarësisht se kushtet ekonomike, por prapë jemi shumë të lumtur shpirtërisht. Kjo ka rëndësi. Nuk na pengon fare ekonomia. Absolutisht. Ndërkohë Erika, unë të falenderoj shumë për këtë rrëfim që bëre. Sinqerisht uroj patjetër që forca jote të përcillet edhe tek vajzat që mbase po kalojnë të njëjtën gjë si ti, si ke kaluar dikur. Më pëlqen shumë që ke shkruar një libër. Nuk ke pse të kesh frikë. Çdo libër ka përjetimet e veta dhe emocionet e veta. Më lejo të uroj suksese. Do bëjmë edhe një herë gëzuar duke të uruar gjithë të mirat. Me kantina çobo, me këtë verë, ka ishte mirë, gëzuar dhe falimderit që ishe sonte me ne. Falimderit juve. Ishte kënaqësi. Mirë, të dashur miq, ne do të shkojmë në pak më të publicitet, që jemi pas pak.